Pas i dje me kërkes të Ministrit të Shëndecis Bekim Sali, u dorhecin drejtorët e dy klinikave universitare, klinikës për sëmundjet e fëmijeve dhe klinikës për radioterapi dhe onkologi, sot Ministria Shëndecis njoftoi se janë amëruar drejtor të rinjë. Njoftojmë se ministri i Shëndetësisë Bekim Sali për ushtrues detyrë drejtor mjekësor në klinikën universitare për sëmundje të fëmijëve, ka emëruar doktor Stojka Naceva Fushtiç, derisa për ushtrues detyrë drejtori i ri në klinikën universitare për radioterapi dhe onkologji, doktor Violeta Klisarovska, drejtorët e ri janë emëruar si ushtrues detyrë deri në shpalljen e konkursit, por jo më gjatë se 6 muaj. Kryeministri Dimitar Kovacevski ditë më parë para lajmëroj se për 28 orë, pasi të shqyrtohen raportet e revizionit, do të ketë vendim, por ishtë drejtoresha e klinikës për sëmundjet e fëmijeve Aspazia Sofjanova nuk e priti vendimin të parit e ekzekutivit dhe djede ponoj dorheqen. Disa javë më parë në kronike e klan Macedoni u publikuan dokumente ku kushih e se si drejtoresha përfitonte duke kështë përdorur koj disarinë, si mjetë për të ardhur deri të paga maja madhe mujore. Paga e saj mujore shkonte deri në 5.000 euro apo 300.000 denarë.